Po vazhdoni të jeni me programin e pas ditës, ndërsa tani është koha për të zhvilluar bisedën dhe temën të cilën e kemi caktuar sot në kuadër të pas ditës. Gjithë ju të cilë të fundmi, ndoshta jeni bërë nën dhe baba për herë të parë ose për herë të dytë dhe pa dyshim që dëshironi që të sillni dhe të rritni në fakt një fëmijë të shëndetshëm me ushqyerje të shëndetshme, duke ushqyer atë me ushqimet më adekuate për një fëmijë. E sot të ftuar në studio e kemi një personazh ta quaj kështu, e cila ka për pasion për gaditjen e ushqimit të shëndetshëm e veçmas atë të fëmijëve. Dhe jo vetëm, ajo e ka sjell edhe librin e saj që është Kuzhina e Bebit, receta për beba nga muaji 6 e deri në moshën 12 muaj e plus. Po për më tepër detaj, unë ju ftoj që ju të vazhdoni të shoqëroheni me ne të zbulojmë se cila është mënyra më e mire të ushqyerjes shëndetshëm për një fëmijë nga Arjeta Zhubi Roka. Arjona, si je? Fal, lutem. A je mirë? Mirë, faleminderit. Si po kalon? Mirë, faleminderit. Mirë se na kjo ardhë në studio. Mirë se u gjeta. Po lodhësh? Jo, jo. Që shpo shkojnë punë për ty? Mirë shumë me nana të ngropë. Shumë mirë. Ok, atëre, kur ka fillu kjo interesim i jote, i përgjithshëm për gatim të ushqimeve shëndetshme, e sidomos veçmas për bebet? Ka fillu që shë atëre kur u bona në vetë, të më thonë kur ardhë në jetë ore, fillova me lexu rreth ushqimeve. Mirë po, kur fillova me orin, dhe me thonë që kemi filluar ushqimin me 6 muaj, atëherë kum fillu me lexu ma shumë në detale, në libra të ndryshme, dhe kështu fillova, dhe me thonë, leximet rreth ushqyres të shëndetshme të fëmijeve. E, a ke pas mjaftushëm materiale në gjuhën shqipe për të mësuar se cilat janë mënyrat më të mira të ushqyres së shëndetshme për fëmijet në përgjësi? Realisht jo, nuk kum pas, kum kërku shumë, mirë po nuk kum pas, përveç atyre dhe me thonë që i ku marë këshillat të ndryshme nga nonat, po kështu jo, veç nga të huajt. Nga të huajt. Ju keni hapë edhe faqit të ndryshme në rjetë sociale, dhe këto informacione, në fakt, po shkëmbeni me nënat të tjera. Në e pak më te për dytoje. Po, kam grupin tim në Facebook Kuzhina e Bebit, të më thonë, grupi është i nonave, sepse nonat postojnë receta të ndryshme, dhe shkëmbejnë përvojat të tyre të ndryshme. Gjithashtu kam në Instagram Kuzhina e Bebit, ku janë recetat nga unë dhe nga Ida, një shoqe imja, ku i prezentojnë recetat e orit dhe fëmijeve të ikës. Dhe si është prit kjo, më thuaj? Është prit shumë mirë, finonave, të cilat i falendroj shumë, sepse falë të mbë është dhe libre, sepse kanë qenë ato të cilat më kanë kërku libre, andaj falendroj shumë që jam pjesë e faqës edhe grupit. Gjatë kësaj kohë, a janë vetëm nënat pjesë të këti grupi, a kemi ndo një babalar që hynë në këto grupe? Kemi babalar të heshtor. Të heshtor. Vetëm shikues. Po, vetëm shikues. Mirë po që është mirë, pasi që pasi marë ndo një ide dhe pse jo t'i ndëmoj nënat në ushqimin e bebave. Pra, është pa dyshim diqka edukshme, diqka që vrejhet në vendin tonë, që babalartë janë më pak aktiv për të marë informacione më konkrete në lidhje me ushqyerjen e shëndetshme. Jo, duke fillu nga burim, më ndihmon shumë edhe në ushqim edhe gjithçka në lidhje me orën, sepse tani kohët kanë ndryshu edhe më ndoj që edhe do me thonë babaja aktivizohet edhe ndihmon në çdo mundësi që jepet. Mirë po zakonisht babi fillon punën edhe që normalisht i mbetet në anës një pjesë më e madhe. Atëherë pse mungesa e babalarve në këto grupe? Basi janë atë, mirë po nuk pësojnë recetat si kur nana, të thot nuk e marë në nashta guximin me pësu një recet që ja përgatit bebit vetë. Mirë po nuk ka që nuk ka babalar në grupë. Në grupë. Sa je e afërt me nënat tek blogu në Facebook dhe në Instagram? Jam shumë afërt, i kam të gjitha miket, nuk e daloj asë njërën për tëre. Shpesh komunikojmë edhe me mesaje private, për ndo një prëngosje, përshamë nuk më hanë fëmija ose kështu të tila. Edhe merë një informacione, besoj që edhe ti merë mjaftu shumë këshilla për tyre. Po, pa dyshim, normal, gjdo gjë, do të të tregojim, pse kështu, pse ashtu, edhe shikoj të ja tregu, edhe do të të nashta ori, pse se ka ungër këtu shqim, edhe mandej pse ka fillu, shto. Arjona, tregojmë të vitëm, a i ki vetëm pasion këtë, apo fiton për blogu që ke? Jo, realisht të blogu vetëm pëste receta, nuk kam do një, do të thot nuk bëj reklamat e këtë blogu, heq, as pak,
Vetëm që kam dëshirë nonës, një nonë tjetër, t'ja servoj një recetë që mund të jetë ndihmë për të. Ndihmë për të. Përveç recetave, a ka kërkesa prej nënave tjera për këshillat e tjera të përgjithshme, apo varet edhe prej muhabetit që zhvillohet aty? Tek bloku postoj gjithashtu shumë këshilla të ndryshme, të cilat këshilla do të thotë i marr nga OBSH, nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, gjithashtu nga nutricionistët të ndryshëm, dhe të cilë, do me thonë, gjitha informacje postoj, gjithmonë e tregoj bazën, ku të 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 ka marat informat. Pikërish dëshiroj të ndalem të kjo baza që ti për e përmend, tregove që ki pas munges të informacioneve në gjuhën Shqipe dhe të është dasht me marë prej nutricionistëve ose këshiltarëve dietologëve të huaj informata. Por, si ke filluar ti me të merësh me gatimet për vegjlit, ku je informu duke pas parasysh që tashmën në rjetët sociale kemi mundësi me pa në një faqe që thotë nuk bën mi jep qep fëmijës, një faqe tjetër thotë që bën mi jep qep fëmijës. Pikërisht do të thotë pasi që ka shumë studime të ndryshme, unë kum vendos mi besu vetëm UBSH-s, pasi që atë është të thotë e dinë të gjitha nëna që është si faqe kryesore, mirë po gjithashtu i kam mbi 16 libra të ndryshëm të nutricionistëve, të cilat i kam ble jashtë, jo këto, pasi që nuk kam gjetë këto, sepse me dëshirë kisha ble këto. Edhe që ju mbazu dhe të të kato, edhe pas taj kum fillu me ndo, edhe me thonë që kjo më duket më drejt, pasi që gjdo gjë doa si pas muajve, jo pse u bëshë për shamu sot duhet gjësësi në këtë muaj, mirë për nutricistët e shohen për shkak të tretjes të këfëmijet, dhe të të më arsyshme të filloj në muaj në tetë, ose të në të kështu më rrë. Ok, flasim pak për recetat më të shëndetshme të fëmijeve, me qëka duhet të ushqen, fëmijet apo të filloj me foshnja? Po, fillojmë që nga bebet, atër ato duhet që të fillojnë me përime, pasi që të mësoj... Pas muaj gjasht, apo? Po, kuptohet, sepse dhe në muaj në gjasht, mjafton vetëm qumësht i gjirit, apo aj formull. Pas taj fillojnë dhe të thot me përime, pasi që fëmije duhet të mësojnë me shije neutrale dhe pas taj të vazhdojnë me frutat, sepse nëse në fëmije mësojnë me shije të mblate, dhe të ketë me vështërsi të kaloj të përimet, dhe të të pëlqej, kështu që është një këshil e marun ka nutricistët. E recetat përgjithshme pas muaj të gjo, ashtë farë pëlloj përime, kemi mundësi t'ju jepim fëmijeve. Kom dëgju që duhet një përime ose një pem, tre ditë radhazi? Gjdo gjë duhet më testu, dhe me thënë, se filloj me patate në mbëlsi përim të parë, ata ato duhet me testu tri ditë radhazi, në mënyrë që me pane se bebi kanë të një reakcion, dhe ati përimi. Zakonisht, ka bebe që nuk është faqë në reakcionin në ditën e parë, prandaj rekomandohet që në ditën e tretë, do të dhejtë në ditë a tretë që të shojmë nëse kanë të një reakcion. Pas ditës e tretë, vazhdojmë me një përim tjetër, pas të i vazhdojmë me frutë, kështu më radhazi, do të realisht muaj e gjashtë shkon dhe të sot vetëm me testime nga një përim ose frutë. Kur vazhdojmë të këmuaj e shtatë, fillojmë me kombinime, dhe duke vazhduar testimet, po mund të bëjmë kombinime me diçka që kemi testuar para prakisht, në mënyrë që ta dim që alergjia do të vi nga produkti ri që jemi duke testuar. Dhe a ka ndë një pem ose perime e cila nuk duhet të praktikohet në këtë periudën prej moshës 6 mujore dheri në një vjeqare? Po, ka, do të të është nga perime, do të të nuk ka që nuk rekomandohet, po ajo që është kryesore është qumështi i lopës, që nuk rekomandohet do të të dherë sa bebit të mbush një vitë, dhe është një alti, shëqira, krypi, krypa. Këto do të thëtë nuk rekomandohen para se bebit të mbush vitin e partë. A ka produkte veçanta, apo duhet të ne vetë të dim se qësh duhet ato t'i konsumojmë, i kombinuë dhe se qësh duhet me gatu? Po, kërë i testojmë para prakish do të thëtë në muajnë e gjashtë, fillojmë pas të në muajnë e shtatë me kombinime, duke par për shamët përimet i kombinojmë së bashku. Kërë bebet për shamët nuk pëlqejnë një përim, mund t'a kombinojmë për shamët me mollën. Mirë, po zakonisht do të thëtë molla është ai fruti i cili zakonisht kombinojt shumë me përimet. Edhe për shtatët po më duket me gjitha. Po, përimet. Njëjtë është edhe të përime, nëse nuk ka bëj, është karota jo e cila po tuaj se në gjdo recetë hynë. Po, karota është do të thëtë që dhe të kombinohet shumë mirë me mollën dhe jep një shije shumë të mirë, pastaj kemi kungullin që kombinohet shumë mirë me mollën, gjithashtu dhe patatja e ëmbël. Dhe të këto janë, se shija e mollës dhe të jep
fëmijës që më pëlqy përimin nëse nuk e pëlqen atë. Për shembull, Ari nuk e ka pëlqy karrotën një kohë të gjatë. Do të thënë fillim kur ja kum servu, nuk e ka pëlqy fare. Po tash është njëra ndër të preferuarat e tij. E çush e ke bë këtë ndryshim, çush ke pas mundësi me bind. I kum jap aksin, nuk kum tetu shumë, domethënë kur kum fillu të testimet, nuk e ka pëlqy. E kum lënë një kohë, nuk ja kum servu. Mas një kohë kur Ari ka mbush diku 9 muaj, kam filluar gradualisht, e kum kombinu me finokun, edhe kështu që e ka pëlqy shumë, edhe tash vazhdojnë me konsumu të vetme pa problem. Ariana, të rikom të lutëm, a besoni që kemi munges të ushqimeve të shëndetshme në përgjithësi në Kosovë? Kemi pasër, mirë po tani jo, kam pa shumë që kanë hapër dyqane bio, gjë që është shumë e mirë, tani diku në Aldi të kështu të tila dyqane. Mirë po kemi pasër, sepse kur kam filluar unë më arin, për produktet bio nuk janë fornizu këto, fatkecësht. Edhe kur ju rekomandoj anën edhe nga njëherë më vinte keq, sepse jo të gjithë kemi mundësi ndonjëherë të udhtojmë. Kështu që tani jam shumë e lumtur që ka edhe këto. A është sfidë për ty si prind që ta mësosh një fëmijë të ushqehet shëndetshëm? Fëmijët janë ajo çfarë ne ju ofrojmë. Edhe ju mendu që oret mja ofru gjithmonë futat edhe përimet. Pa jo fut diska të ëmbël që nuk i rekomandoj, për shembull shëncernat ose këto të tilla, edhe pse tani ori ka 18 muaj, akoma nuk i kam ofruar çokoladë jo, ose gjërat të tilla. Jo, asnjëherë nuk i ka provuar? Jo, sepse nuk e pëlqej. Edhe kam përshtypjen që edhe ori tash nuk do t'i pëlqej pasi që u mësu me fruta dhe perime. Kështu që fillimi është një sfidë sepse e lufton një farë mënyrë, e lufton të themi a do e shijoj apo jo, por gradualisht do të gjë do e pëlqej për arsye që mësohet me arsye dhe Pra është qyshe mësën në fillim, po, fëmijën? Po, kretë janë si që fillen më apat e parë. E nga njerë, vrejmë disa prind të cilët, në fakt, i mësojnë fëmijë të tyre të ushqen një që kurse ata, vetëm për mësme bo një drek ekstra, një dark ose një mëngjes ekstra për fëmijë të tyre. Po, tani... E gabushme apo jo? Jo, mendoj që duhet fëmija të marrë pjesë në trojezë, mirë po jo vitin e parë, sepse vitin e parë i ka të disa ndryshime nga ne të rriturit, pasi që ne e pëlqejmë shumë shpesht të i hojmë gjërat më të kripura, dhe për bebe nuk është të rekomandueshme, mirë po tash ori për shumë mundohem sa ma shumë që ta ofrojmë me trojezë me ne dhe mirë, po prapë akoma nuk ja kam ja, për kripen. Kështë që mundohena gjellat e këto gjonat, ja largoj një pjesë të ja përgatis pa kryp. A është me rëndësi që për fëmijën ushqimi të bëhet edhe interesant me dizajne apo diçka që ta që ti jashtë të nxjesh? Po, definitivisht. Unë nuk jam shumë e mirë, do të thotë nuk jam shumë kreative në pjata. Mirë, po mika ime Ida është shumë e mirë në pjata kreative dhe shumë shpesh i poston tek bloku që ja servon vajzës së saj. Vajza e ka pak si menaze, mirë, po kur ja servon ashtu është një pjatë që më të vërtet do të më pëlqente edhe mua. Kështu që shumë nojna nëse kanë do të thotë ndo një fëmija është pak me nazit që pëlqenjë pjallat të kreative, mund një patë e bloku jonë. Ka aty. Po, lasim pak edhe për butimin e libri tënë me receta për bebe dhe fëmi, të regove që i kanë qenë pikrësht nënat nga blogu apo në Facebook dhe në Instagram të cilat kanë ndihmua apo nxit që ti ta botosh një libër të tillë që me vërtet nuk është lehtë të bëhet duke pas parasysh edhe gjitha ato receta të shumta të cilat i ke realizuar. Mund t'i gjejmë kudo? Po, mund t'a gjejmë në Prishtinë, mund t'a gjejmë tek libraria Dugagjini. Pa dyshim që po. Po, dhe gjithashtu tani nga nesër që në datën 7 mund t'a gjejmë tek Fakulteti OAB që do të jetë me zbritje 8 euro sepse çmimi i saj është 10 euro. Dhe për ndryshëm mund t'a gjejnë në çdo librari. Në çdo librari. Dhe sot ka marrë kohë që ti shkruash gjithë këto receta që ti bësh gati librin? Po, receta do thotë kanë qenë të përgatitura që nga fillimi kur Ari ka filluar ushqimin, do thotë sepse janë të realizuara të gjitha fotot me aparat, do thotë me aparat të telefonit dhe jo me aparat profesional, kështu që i kam paraqit vetëm ato çfarë Ari ka testuar dhe jo diçka ndryshe, do thotë më pas janë të servuar të djalë im, pastaj u kam servuar nënave që mund të marrin si receta. Aty ka shumë info, siç tregova më herë, që janë të bazuar nga OBSH ka pastaj si duhet i pastrojmë për shembull çdo përim ose frot, pastaj janë çdo kombinim, janë të ndara në muaj, çfarë bebi mund të konsumojë në muaj në gjashtë, të gjitha më ratë.
Ka shumë... E këtu në fakt, po më lem për shtypje që hyrja e librit të thot, rrugtimi im drejt ushqyerjes së shëndetshme ishte që kur unë isha mbi pesh, e që duhet të thënë nuk ishte për një periudhë të gjatë, mirë po edhe pra që kosa ishte nuk ndihesha mirë. Nuk po mujmë të paramendu që ke qenë mbi pesh. Po, kom qenë mbi pesh, dhe parandaj kom fillu me lexu rreth ushqimit të shëndetshëm. Ke mbajtur dieta para se... Nuk kom mbajt dietë, kështu të them dietë rigoroze, mirë po jo mundu të ushqem sa më shëndetshëm duke eliminu të gjitha brumat, pizzat, hamburgerat, të gjitha, sepse i kam konsumu, dhe parandaj edhe kam qenë mbi pesh, mirë po kam qenë edhe një orar të punës që u mundosha çdo gjë me nxitim, edhe pastaj fillova të ha perime dhe fruta dhe kështu arrita peshën time, po gjithashtu edhe me gjem. Apo, për çfarë periudhe kohore më tregoa ke arritë që të fitosh peshën e dëshiruar? Mund të them 3 muaj e gjysë, 4. 3 muaj e gjysë e 4. Sa kilogram? I kum pas dikon 75-78 edhe kum anë 58-55. 20 kila. Për 3 muaj, wow, gogja pun, gogja pun. Edhe tash të kam bit, pra, që të vazhdosht të ushqesh, ndetë shumë. Po, të gjatë periudës së shtatë zanis pastaj, nuk shtova shumë kilogram, shtova vetëm 7 kilogram. Gjithë që kur dola, do të thëtë nga lindja, isha në regull, pas ndo një pesh të shtuar. Pa dyshim, sepse i kujdes për ushqimin edhe aktivitete fizike gjatë 9 muajve, apo jo. Është pak edhe se qysh gjenë shtatë zania, në qëfar forme të pore, sa kujdes është? Po, janë edhe pastaj edhe pengesat gjatë trukëtimit që të bënë, për shumë gjatë shtatë zanis tensioni, ose t'i shka atilë, që nanat nga njerë, mirë po që me pak mundim ja dalim edhe me peshën tonë. Definitivisht, edhe po më lem për shtypi se zakonisht ne ankohemi kur jemi shumë dhënë pas hamburgerave ose ushqimeve të shpejta në përgjithësi. Themi që kemi shumë të vështirë të largojmë këtë lifestyle ose këtë mënyrë të ushqyerjes për të vazhduar tek ajo e shëndetshme. Ndërsa ti e ke ditë edhe se çfarë shije kanë ato dhe tashmë as nuk të vjen mend për to. Po, është do të thotë si ja fikson vezës. Nëse ti vendosë dhënë me udopsu, padyshim që kemi arritur. Dhe që duesh me thonë, adin stop dhe i këto, edhe o kry, edhe jo me thonë, hajt këtë hane, se zakonisht hane dhe fillojnë. Mirë po, është mirë do me thonë që me pas vetë besim, që i arrin i diqka dhe pa dëshim që i arrin. Unë dhe të të nuk kum pas këshil me në i mjek dhe të të si me u dupsu, të në kohën kum lëdzu edhe kum pa që ajo që duhet është veç ushqimi i shëndetshëm edhe aktivitetet, edhe me këto kum arrit dhe të të me... Me arritë këtu ku je sot në fakt. Pra, tregove pak a shumë se që ka mund të gjejmë në këtë libër, janë receta për beba nga 6 deri 12 plus muaj. Po, ka shumë receta, ku nana do me thonë mujnë mjë përgatit edhe fëmive që janë 3 vjeç, 4 vjeç, sepse ka shumë, si për shamëll, qofte të gatuara në shtëpe, ose petullat të ndryshme, po të gjitha këto janë do të thotë në mënyrën e shëndetshme të përgatitme, nuk ka ndonjë sheqer të shtuar ose kryp. Tregom që ka më shumë pyesje nanat në gjitha këto portale, rrjetet sociale ku te edhe i aktive. Nanat më shumë fillojnë me pyet kur fillojnë ushqimin tek bebet e tyre, do të thotë kur fëmijët fillojnë ushqyerjen 6 muaj, me çka të fillojmë sepse nuk kemi shumë të sigurt, pse duhet testuar, pasi që nuk disa prind mendojnë që kur nuk jam vetë alergjik në diçka, do të thotë nuk janë as fëmijët. Po, kjo është shumë ndryshe, sepse fëmijët mund të kenë alergji edhe nëse prindi do të thotë nuk e ka. Për shembull, ajo në muajin e 7, kur e kum testu me kosin, ka pas alergji, ka shfaq, po, ndërsa unë nuk kum pas në alergji. Vazhdojmë ta ketë këto alergji? Jo, pasi që e kum testu në bazë 2 muajve tjerë, nuk ka shfaq asnjë lloj. Pra është normale që kjo të ndodhë në këtë periudhë kur testohen këto ushqime të këfëmijët? Po, është, zakonisht janë kaluse, nuk janë ndonjë alergji shumë e madhe, mirë po në gjithmonë rekomandoj konsultimin me pediatrin e bebit, pa dyshim, mirë po që duhet mu testu pa tjetër, gjithë të frotë. Sa po ke kohë që ty ofrosh gjithë të cilës për këtyre nënave, për gjithë, duke pas parasysh që dhe të je e zënë me arin edhe me obligimet e tjera? Po, ne jam edhe në optikën tonë, që punaj dhe të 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 gjatë ditës nuk jam shumë e lirë, se mundohme edhe arit edhe në punë. Mirë po në mbrëmje, pasi që arin e vendosë në gjumë, filloj mesajëve rëndë, me u këthi për gjithje edhe me gjithë ko për nënat. Edhe pa dushim gjatë ditës në i periudhë, kur kam kohë të lirë, gjithmonë
gjej komi u përgjith të gjithave. Ariana, po definitivisht nuk dyshoj edhe kom pas mundësime po vetë në gjitha këto faqe, qëfar përgjigje ju ofron edhe me sua detaje, në fakt, detaje të cilat i vreni janë të jashtë zakonshme. Ariana, një këshill për fund për gjitha nënat, babaluart, që janë duke na ndjekë në këto momente? Dhe kisha këshillu që të vazhdojnë me ju ushqy fëmijët sa më shëndetshëm, gjithashtu dhe vetë ushqen sa më shëndetshëm, sepse një trup i shëndosh, gjithashtu është një mendje shëndosh, gjithashtu i pëtoj nënat edhe babaluart që të na ndjekin të grupi Kuzhina Bebit në Facebook dhe në Instagram, ku do jem gjithmonë aty së bashku me nënat. Faleminderit shumë. Të uroj fund të mbar, shumë suksese dhe shpresoj që me të vërtetë gjitha këto këshilla të cilat i ke ofruar deri më tani do të kenë mundësi t'ju ndihmojnë gjithë atyre prindërve, por edhe fëmijëve veçmas. Faleminderit shumë Tonika. Faleminderit, ka qenë kënaqësi që të pata pjesë të studios.